Fondi Monetar Ndërkombëtar kërkon të bllokojë ndihmat ekonomike për Greqinë. Lajmin e bën të ditur gazeta gjermane Spiegel, sipas së cilës zyrtarët e lartë të FMN-s ua kanë komunikuar këtë qëllim autoriteteve të Brukselit për shkak të dështimit të mundshëm të Athinës në muajin shtator për të paguar borxhet. Duke cituar burimet nga fondi drejtuar nga Christine Lagarde, Spiegel shkruan se ai nuk mund të japë kuotën e ndihmave për Greqinë, të parashikuara pasi nuk ka besim tek aftësitë e vendit për të respektuar detyrimet. Në artikullin e Spiegel thuhet se nuk ka mundësi që Athina t'i kthejë Bankës Qendrore Europiane 3.8 miliardë euro, afati për të cilat s'ka dhënë më 20 gusht. Aktualisht, trojka e përbërë nga Bashkimi Europian, Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Qendrore Europiane, po mbikëqyr punën se si Athina po zbaton programin e reformave, por sipas të përjavshmes është e qartë se qeveria greke nuk do të arrijë që deri në vitin 2020 të reduktojë borxhin publik në 120% të prodhimit të brendshëm bruto. Në rast se Greqisë do të jepet më shumë kohë, kjo do të sillte për trojkën lëvrim të ndihmave në shumë të mëdha, mes 10 deri në 50 miliardë euro, që shumë vendet e eurozonës nuk janë të gatshme t'i japin. Holanda dhe Finlanda kanë vënë si kusht në pjesëmarrjet për ndihmat për Greqinë, që edhe FMN të derdhë një pjesë të parave. Spiegel shkruan se sipas vendeve të eurozonës, dalja e Greqisë nga euro do të ishte e kontrollueshme. Nga FMN për momentin nuk ka ardhur asnjë reagim për të mbështetur apo hedhur poshtë njoftimin e Spiegel. Ndërkohë, ministri gjerman i ekonomisë Philip Rösler deklaroi se nëse Greqia nuk respekton impenjimet, nuk mund të bëhen më pagesa të tjera dhe se dalja e saj nga moneda e përbashkët prej kohësh nuk trem më. Në një intervistë për televizionin publik ARD, ministri dhe zvendës kancelari gjerman është skeptik se Athina do të kryejë reformat e nevojshme. Në rast të mosdhënies së parave, falimentimi është i paevitueshëm dhe rezultati është dalja automatikisht nga eurozona. Por informacioni të publikuar nga gazeta gjermane dhe dhënësi komisioneri të BE-s për çështjet ekonomike Olli Rehn nuk pranoi të bënte komente, duke thënë se Bashkimi Evropian nuk e di se nga vijnë këto informacione.